leadership i on për një kohë, sidomos ata që kanë marrë vendime në shtet, e kanë zbut tepër. Edhe rezultati kësaj pritjet, që na me vazhdu mu zbut hala, po na bojnë dëm. Duhet Kosova, me thonë shumë drejt, shumë hapur, shumë sakt, nuk ikim nga drejta jonë. Nuk kemi ikë atërë kër jemi vra, nuk kemi ikë atërë kër në kadeshë në e të malijëm, në kadeshë i marë thëminë ngërë, me i kalu bjeshtë, nuk kemi kur, për drejtës tonë, nuk do t'ikim astani. Pse e thëmë këtër? Po ju të regoj sinqerë. 6 milioni ka Serbia, popu. 2 milioni ka Kosova. Në 2 milioni ne, bojmë që a ne e 4-ta e 3-gu të tyne. Ne e 4-ta e 3-gu të Serbisë. Jemi popu më i ri, konsumojmë ma shumë. Serbia, për 3-gun që e ka 6 milioni, ndërton rrugë, ndërton ura, ndërton infrastruktur, që me pas atë tre. Pra hargjon, hargjon për atë tre. Për tregun tonë 2 milionsh, asë një qenë nuk është tim. Me taksat e juja, ndërtohën atë rrugë, ndërtohën ura, shkollat, edhe mahet këtë tre. Pra pa eshti, asë një qenë, i ka 2 milion njerës konsumatorë. Oshë 1 miliard në vetë. Duhet 500 milion, për jo dini që që në letat në Balkan, është 1 miliard. Shikur mos tishtë e kështu, nuk ishë bëhë tonë kjo kiamet një hekë këtë taksën. Pra, që atë e përbohë gjithë kjo kiamet? Masi ko ka diçka e zakonshme. Masi për ta ko ka kaq kiamet kjo taksa, po dhe na kemi kërkesh, e kemi njohje. Oshë gabim Kosova me hekë taksën pa njohje. Mësaroni të atë. Vesh të rrimë bashkë. Vesh të rrimë bashkë. Dej kur duhet. Nuk ka ka me shku. Që në 2 milion është një e 4 e 3 e tyne. Sa herë ke marrë vendive në Prishtinë? A e lojë për ato vendive? Kur heqë? Kanë kesh me ne. Edhe të një herë. Që ngritë në kam gjithë. Edhe vëhojnë hekne. Tash është. Me një herë hekën. Po të shkrihet bora në dionë. A ne të shkrihen për njohim, se na e shkrim vendimin tonë. Po pa njohje, nuk është mirë muhe e fjallë.